350 eksponatet e vendosura në një sal të Institutit Albanologjik në Prishtinë, tash e 3 vjet, vazhdojnë të qëndrojnë pa kushte adekuate për ruajtjen e tyre. Veshje popullore, vegla pune dhe orendi të ndryshme janë të ekspozuara në këtë muzej të vogël brenda këtij institucioni. Të gjitha këto artefakte të rëndësishme për trashëgiminë tonë, sipas hulumtuesit të pavarur shkencor Valon Shkodrës, rrezikojnë të dëmtohen për shkak të kushteve të pafavorshme për ekspozim. Eksponatet cilat i posedon Institutet Albanologjik janë prej druri, metali dhe tekstili. Puna e parë që duhet bëhet, duhet të konservohen, pra pastrohen dhe konservohen për me ardhë deri te puna për mu ekspozu. Eksponatet mund të dëmtohen, më të ndishmet janë eksponatet e tekstilit, për arsye se nuk janë të qëndrueshme, por nuk në rrezik janë edhe eksponatet e tjera. Nëse i humbim këto eksponate, atëherë është shumë vështirë për t'i gjetur përsëri, sepse këto ma vetëm na kanë metë në muzej, nuk përdoren, nuk punohen. Sekretari shkencor në Institutin Albanologjik Lulzim Lajqi thot se janë 3 vite që kur janë duke kërkuar përkraje nga Ministria e Arsimit, por që kushtet e kësaj sale vazhdojnë të jenë të njëjtat. Edhe për kunder vitit 2016, ndoshta, na u kanë përgjigjë pozitivisht në projektin që kemë bo, se është të vërtet që kemë bo edhe një projekt se si duhet të regulohet kjo ambient, pra sala eksponateve, na u kanë përgjigjë pozitivisht, mirë po në fund të vitit, ato mjetit që janë do, mandej kanë shkun suficit dhe nuk na janë këthyër ma. Kështu që në këtë drejtim e shini edhe vetë, gjendja është e njëta. Është mëkat që edhe mbas 3 vjetëve e kemë këtë gjendje, pra, këto artefakte që i kemi jonë me vlerë, ka rasit edhe dejnë 300 vjeqare të vjetra, kështu që në për karika, në për tokë, një gjendje jo e dinjitetshme për këtë salë. Në Ministrinë e Arsimit, si pas drejtorit të shkencës dhe teknologjisë në këtë institucion, Murteza Ozdautajt, kanë pranuar kërkesa nga Instituti Albanologjik, të cilat nuk janë realizuar për arsye të ndryshme. Është vërtet se Ministria e Arsimit në baza vjetore ndon 50.000 euro për pajisje e laboratorike. Ne 2 vitet e fundit kemi pas nga një konkurs që ishte në funksion të pajisjes me pajisje laboratorike të institucioneve kërkimore shkencore të vendit. A në këtë konkurs 2 herë ka konkuruar Instituti Albanologjik dhe të dyja herë nga shifri shkencori i mashtit i është miratuar kërkesa për inventarizimin, për pajisjen me dollap dhe me pajisje tjera të sallës së eksponateve. E fatkesir vitin e parë për shkak të procedurave financiare, cilat nuk varen nga departamenti im, por varen nga departamenti i financave, nuk ka qenë mundur që subvencioni të bartet në gjirë llogarinë e Institutit Albanologjik, ndërsa vitin e kaluar pas kryerjes së tërë procedurave të konkursit ka ardhur vendimi i qeverisë për shkurtime buxhetore dhe si e thill dhe do thotë planifikimi që kemi pas është bërë i pamundur për të realizuar. Ozdautaj nuk premton që këtë vit do të ketë zhvillime pozitive në këtë drejtim, por sugjeron drejtuesit e Institutit Albanologjik për riaplikim për investime kapitale edhe gjatë këti viti. Të tërë buxhetin që kemi, e si departament për shkencë, e shpendojmë në bazat të konkurencës, jo pa një proces e të konkurimit. Edhe këtë vit ne i kemi të parapara 50.000 euro investime kapitale, në cilat presim nga institucionet kërkimore shkencore të parashtojnë kërkesat e tyre për pajisje laboratorike. Nëse nuk ndonjë problem me buxhetin, ndonjë shkurtim buxhetor që është shpesh i zakonshëm, ne shpresojmë që këtë vit ta realizojmë shpenzimin e këtyre 50.000 eurove në funksion të pajisjes me mjete laboratorike të institucionet kërkimore shkencore. Edhe këtë vit, Instituti Albanologjik mund të aplikoj dhe nëse këshilli shkencori mashtë e sheh
e të arsyeshme mund të ndaj, mund të rekomandoj ndarjen në një shumë të caktuar për pajisjen me dollap të dhomës e eksponateve. Në anën tjetër, sekretari shkencor në Institutin Albanologjik Lulzim Laçi thotë se këtë vit e kanë marrë një premtim nga Ministria e Arsimit për intervenim të shpejt në këtë sallë. Nuk thuhet që nuk do t'ju dalin ndihmë, çdo herë është ajo po, që po do të shikojmë këto dhe do të zgjidhim këtë problem, mirë po koha dëshmon, pra ju ishit para 3 vjetëve, gjendja është e njëjtë. Besim çdo herë me shpresë që një ditë do të kryhet ky far problemi i sallës eksponate, për shkak se është i rëndësishëm. Çdo mysafir që vjen, qoftë për shkencë ose ndonjë mysafir edhe të politikës, ne kem që të ambient, ata kanë interesim me vizitu se vërtet jonë ka eksponatit bukrat, mirat, vjetra, mirë po gjendja nuk është e mirë. Shpresojmë që do të nadalin dhima dhe zidhet këj problem mas shumë vjetëve, dhe më thonë, që disa vjetë mërtet të bonë. E kishim një delegacion nga Bulgaria, një institucion shkencor, do të të institucioni shkencor Macedon, edhe me ta në Bulgari, pra në Sofje, e nënshku një memorandum, e ishte i pranishëm edhe zëvendës ministri i mashtit, Eset Sahiti, zëvendës kryeministri, edhe e vizitoj këtë ambientu, këtë sol, edhe gjatë saj kohë unë ja përkujtova që si zëvendës ministri i ri, dhe më thoni zjedhe të fundit, i tregova, informova për problemin që e kem me këtë sol të eksponateve. Edhe në basë fjalëve të tia disponimi që une e vrejta, a i kishte një disponim të mirë që të nëndimoj, kjo është para një mujit, une i tregova që i kem bo kërkesin o projekti gjitha ju në masht, a i shprehi që do të nëndimoj, nuk di që do dali, pra kjo është para një mujit, një kontakt që i kishim me zëvendës ministrin. Pavarësisht rrjedhave të mtutjeshme, eksponatet e vendosura në sallën interne të Institutit Albanologjik meritojnë një hapësirë më dinjitoze, sepse kjo mënyrë e ruajtjes mund të ndikojë edhe në shkatrimin e tyre.